Ok. Mami është me vërtet mam. Mhm. Ajo është mam me gërmën e madhe, M, në fr. Dhe më thënë, shkruajmë njërës tjetër pa ditur që do shkruajmë në të njëti moment. Kur moment, dhe më thënë, kur të kthem natën, vonë, ma spektaklet ose gjera tjerë, është gjithmonë mami në telefon, dhe në dy në natës, a ke arritu, si arritu. Mami është ajo që më kërëgjon të koreografit, i qojsha videot, kur jetojsha në landë, dhe më thoshte, jo, jo, nësë më pëlqen qafa këshu, dhe të mbash këshu. Dhe më thënë, ato regullat e klasikes janë gjithmonë të vlefshme edhe për një kërcim modern, për çdo zhanër të kërcimit. Absolutisht, unë kam studuar, dhe më thënë, kam lindur në shkollën e baletit, po prap si prap, mami më tha, të lutem mos u bë balerin. Se ajo e dinte sakrificat për një, edhe si balerin femër, si ishte, është e vështirë. Po, kur isha 16 vjeqe, thash, mam, unë do të aprovoj, të shofim si do shkoj. E kur bora, thash, do bëj një audicion vetëm. Po e kalova, do bëjmë balerin. Po se kalova, do, si thot, do bëj arkitektura rridamentu. E kalova të audicionin, babi mu hodhë në qafë, mami po qante. Sa po pse ma morë në gocë. A, sa e bugur. Po, po. Prandaj jemi shumë sportiv me mamin. Jemi me vërtet si shoqe.